Morali është një aspekt i rëndësishëm i politikës, dhe prandaj dua t'ju pyes sa e moralshëm është sipas jush t'i bëni këtë kërkesë drejtësisë, kur në krahun tuaj të majt ndodhet zoti Ulsi Manja, i akuzuar si implikuar në dosjen 184, ku në përgjimet e bildit del me zët pastër se deklaron dhe i premton favore zotit Robert Aga, ish drejtori i komisariatit të Dibrës aso kohe. Kujtoj shprehjet këtu të zotit Manja, në duhesh për punë më të mëdha Arbur dhe na themi për Manal të Arbur, domthonë dy premtime për favore pasi ky i fundit ishte angazhuar në fushat elektorale për Partinë Socialiste në vitin 2016. Sot zoti Manja është ngritur në detyrë, është ministër drejtësisë, nuk është para asnjë institucioni drejtësisë dhe asë në një institucion të vëjtës dënimit. Falem derit. Pse që është kur e thua këta, apo ke parasysht ashtë disë që sa, nuk ka nevojë se gjopë bëre një loj diskursi këtu që është jashtë komplet e tikës profesionale, po s'ka problem. Ta një mbërët përgjigje mund, po pse që është kur reciton këtu këtë, apo ke, jo. Të lutem, etikën profesionale nuk mund të më tregoni ju, se në piktur mësohet etika profesionale më shumë se në gazetari që kam studiuar edhe revështonim. Gjysha i me thoshte në le labra dhe i stolti abonda i rizo. Për këtë e kjo është përgjigje ime. Okej, okay, ka diçka tjetër? Ka diçka tjetër?